Mirëmbrëma, përshëndetje teleshikues të nderuar, drejt për drejt nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës. Përshëndetje nga Mitrovica e Madhe, nga Mitrovica e cila tani 5 vite më shumë jemi duke shkuar me hapa të çka, rapsodisë folklorike, kuptohet teleshikues të nderuar, adhurues të muzikës folklorike ku ju na nderoni duke na shikuar përmes valëve të ardha të televizionit Mitrovicës. Edhe posaçërisht për diasporën e cila tani janë duke na shikuar pra përmes Diaspora TV dhe TV Albit në tër botën. Pra, përshëndetje për gjithë adhuruesit e muzikës folklorike drejt për drejt pra nga Mitrovica, nga qyteti, unë e them kështu, nga qyteti më i mirë në botë. Përshëndetje nga miku juaj Nasser Fizullahu, përshëndetje për musafirët të cilët kanë gjetë kohë sante të na nderojnë me një maspore, me një veshje të bukur, të cilë me të vërtet nuk e kemë po ko gjësi më të këtu në studio, e këto i ko foje të kremi, mirë mama e kremë, mirë se ke orë në Mitrovic, është hera por në studion tonë, që ke orë. Po, është hera por, ju falenderojmë për ftesën, që da keni po. Falenderit. Ne jemi grupin nga Besiona, unë e kremë Kastroti, Skendere Mini, Avni Salihu, Kadri Gardovci, Besart Haliti, edhe Shukri Jusufi me harmonik. Neve na vinë në mjaftë shpesh kështu rapsat nga ona e lapit, unë për herë të parë, për disa dite kom dëgju për grupin e juaj, që sa merreni me muzikë, veprimtaria juve si grup? Po ne me muzikë merremi që kohë gjatë, mirë po para disa viteve jemi bashkuar, jemi shok, gjithë kështu, edhe kemi filluar të arktohemi, të këndojmë, shkojmë në përdorsma, në për ahenjë ndryshme. Qysh po shkon puna me dorsma? Po, kalojmë shumë mirë. Po, a, ka posë sot, si vjetë, diska pak ma? Po, mirë. Ka filluar. Ju jeni nga fshati Godishnjak, më zgaboshat e Podujeva. Po, nga fshati Godishnjak. Sa banor i ka fshati? Po, fshati Godishnjak. Po, ju po të pësë, më falë, që këndërme po të pësë, për shkak se po këshyrim sa ma shumë me popullu e fshatrat. Ton po ikin në shejër burë. Po, fshati Godishnjak i ka dikon ofër 7 shpi, me 400 banuar, për afërsisht, nuk jemi të cak, e që është do është. Mirë, kemë falimderit për edhe një herë, shpresoj se sonë të kina mu kënaqë, ju veç na këtu në studio, cilë po dhe kajtë cilë të në shikojnë, mos haraj pra teleshikus të ndëruar, të ju njoftoj se të dhe Mitrovica të transmituan përmes valve valës toksore, 22 UHF, përmes IPKOS, kujtesës dhe post PTK-s, natyrisht edhe përmes IPTV-s për diaspor, pra për krejt botën, kush abonohet pra në TV Alb, apo në Diaspora TV, më falni, dhe TV Albin, pra atje, në shtypë një Google, e keni numërën e telefonit të dy operatorëve dhe abonoheni për me pa të Mitrovicën, sidomos programit të shtuneve Rapsodia Folklorike. Pos meje këtu dhe musafirëve të cilët i prezentohat e lëshikus të ndëruar, është Baki në mixpultin dhe kolegë të cilët i nkodrë të cërnushët të cilët e mundësojnë pra transmitimin e sinjalit televizit për krejt teritorin e Kosovës, përshëndesë dhe kushën tem, lonë tem, Rahen, Rama, Rahen Fejzullohën, i cili dhe kjo ka gjithë së bashku me? Me Berat Rahen, përshëndetje edhe për juve dyve, falimderit që na keni ndëruar këtu në studio, dhe qka tjetër, tja krisim kongës deri në maksimum, e kjo maksimum i është ora 23, ju, shkuni 044-146-145 dhe 049-146-145, përshëndetja ma e mole, ma e sinqert edhe ma e mira shkon për Haqisylin në fush Kosovë, për atë dhe familjen e tina për të cilin e përshëndes nga zema, përshëndetje Syl dhe shikim të këndshme të televizion Mitrovicës. Ja krisim. Metal punuar struktari. Kjo është ndërmarja sektore private Lëzrit Mehmeti Mitrovicës. Bëhet reciklimi imbeturinave të ndryshme, letët, plastik, hekur, kanase dhe të tjera. Po ashtu kjo ndërmarja është struktur e ndërmarja së bërë për integrimin në punë të minoriteteve të cilët janë pjesë e shoqërisë kosovare.
Thank you.
private, Vllëzrit Mehmeti, Mitrovic, bëhet reciklimi i mbeturinave të ndryshme, letër, plastik, hekur, kanace dhe të tjera. Pashtu kjo ndërmarje është strukturë e ndërmarjes së bërë për integrimin në punë të minoriteteve të cilët janë pjesë e shoqërisë kosovare. White Wolf, bëjmë sigurimin e objekteve, lokaleve, organizimeve të ndryshme, sigurimin e personelit, ndeshjeve sportive, transferimin e parave, jemi më të mirë dhe më të sigurë. Gjindemi në Mitrovic, White Wolf, kompani sigurimi. Salon Ondulimi, Roma, bëjmë prerjen e flokve, rojen, shatirimin, gjyrosjen e flokve, ka shumë salone. Por një i vetmi dhe më i miri, Salon Ondulimi Roma. Gjindemi tek Çajtoret Kallablak në Mitrovic. Na vizitoni dhe nuk do të zhgënjeni. Salon Ondulimi Roma. Ondulimi Roma. Ondulimi Roma. Euro, izolim, e cila kryen këto punë, termoizolime, termohidroizolime, hidrobanjo, terasa, podrume, ura dhe shumë punë të tjera. Euroizolimi, Mitrovic, na vizitoni, nuk do të zhgënjeni. Euroizolimi, Mitrovic. Vazhdojmë me rrjedhën e emisionit teleshikues të nderuar drejt për drejt nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës. Tani është koha në SMS-at, të cilët ju i keni dërguar në dy numrat e celularit në 044 dhe 049 146 145. Tani we'll be right back.
shall pour shall serpent in a river. Thank you.
Thank you.
White Wolf, bëjmë sigurimin e objekteve, lokaleve, organizimeve të ndryshme, furimin e personelit, ndeshjeve sportive, transferimin e parave. Jemi më të mirë dhe më të sigur. Gjinde Minometrovic, White Wolf, kompani sigurimi. Riciklim, ndërtimtari, metal punuar, zdruktari. Kjo është ndërmarja sektore private, Vlëzrit Mehmeti, Mitrovic. Bëhet riciklimi imbeturinave të ndryshme, letër, plastik, ekur, kanoqe dhe të tjera. Postu kjo ndërmarja është struktur e ndërmarja së bërë për integrimin në pun të minoriteteve të cilët janë pjesë e shoqërisë kosovare. Euro, izolim, e cila kryen këto punë: termoizolime, termohidroizolime, banjo, terasa, podrume, uran dhe shumë punë të tjera. Euroizolimi Mitrovic, na vizitoni, nuk do të zhgënjeni. Euroizolimi Mitrovic. Salon ondulimi Roma. Bëjmë prerjen e flokëve, rojen, shatirimin, ngjyrosjen e flokëve. Ka shumë sallone, por një i vetmi dhe më i miri, Sallon Ondulimi Roma. Gjendemi tek Çajtoret Kallaballak në Mitrovic. Na vizitoni dhe nuk do të zhgënjeni. Sallon Ondulimi Roma. Ondulimi Roma. Ondulimi Roma.
Vazdojmë me rrjedhën e emisionit Teleshikues të nderuar me Rapsodin Folklorike. Tani kemi çka? Kemi mesazhat e juve, të cilët na kanë arritur në numrat telefonit 146145, sin i ku edhe në mal ashtu. Kemi përshëndetje Mitrovic, dohet nga Dumnica e Krasnicës, ju përshëndesin të gjithë juve në studio. Mandej kemi afrimi nga shtitarica e Klines. Kemi përshëndetje për ty Musafirë dhe përshëndes të gjithë nga Podujeva, prave hopi nga Ferizojna, përshëndet. Kemi në përshëndet Isako nga Mitrovica, të cilën e përshëndesim edhe na Isaka Bozin. Ne kemi Rinori dhe Rina Ismail nga Vushtria, jeni më të mirët. Vazdojmë tek 50 Konusheci, Alinda Agonisi, Lisi, ju përshëndesi juve në Ser, jeni më të mirët, jeni të mrekullueshëm. Esoti dhe Adonisi përshëndet dhëndrin Shukriun me shokët e vet. Kemi Shemsi Vlahiu i përshëndet ty nëse dhe Shaira zemrët në do. Shemsi Shaira përshëndet edhe për ty edhe gjithë vlazën atje. Kemi Bedriu nga Letonë si ju përshëndet juve dhe Shaira të përshëndet Shukriun me harmonik. Kalojmë tek përshëndetja Ismail Rzhona me 7 vlëzre, 2 djem dhe 7 nipa. Juve dhe nëse stafit të Mitrovicës përshëndetje. Mos të haroj edhe të modin Mus Herticën e përshëndes. Baca Mus, përshëndet edhe për ty. E di që je duke na shikuar pran televizorit ton, pra Rapsodin Folklorike, përshëndetje. Përshëndetje nga Valdeti, jam Valdeti, pra nga Flamurasi. Përshëndes Shajrat, jeni shumë të mirë. Zemre ju knosi të mos ajdioli me violin. Po e po të qarvole ka bu. Ekstra. A kina edhe një vole masane, ja? Me kol. Përshëndetje Servetin nga Lugaxhia. Përshëndes rapsodet në studio. Kaloni si e më mirë, edhe ka shku numrin tëm telefonit. Faleminderit. Më ma përkujtu. O Nasër, në aknosje me muzikë jam vedoti nga Ferizoj. Përshëndet dhe Fitimi. Faleminderit. Përshëndet edhe për juve. Mirëmbrëma Nasër, përshëndes Shajrat në Lapion, nëse bën një këngë për generalin Iz Boletini, ju përshëndet Sami Ceroja. Kemi një përshëndetje tjetër, Nasër të lumt, mëse shumë të dhe rapsodi Elmi Kelmendi nga Enisi dhe nga Mejra Dia e Ullet. Kalujem tek Bajram Tugjeci, Nasër je majmodhi Shajirave, zemër ju kënu. Faleminderit, Basa Bajram, majmodhi është Bali Kadre, Kadre Duroko të cilin e përshëndes. Pro, të nga Besnik Krenzi nga Gadimja, përshëndetje ty Nasër, më falni, përshëndes Musafirt që i kemi studio, nëse ka mundësi me këngën, hoj Shqipni, Mësuj Marova. Vazhdojmë, a e dini, garant. Me ka një lopit, mos me dit. Kalojmë, përshëndetje, mirëma të Mitrovice, jeni më të mirë, të përshëndes Shajiran nga Lopi. Një përshëndetje për Dajnë Kadrin nga Orbi Alboni, Florenti, Ridoni, Redoriku nga Fush Kosova, si dhe pravniu nga Rejoni, Redoriku dhe nga Belopoja. Pra, kjo ishte një mesazh edhe maherët i njëti. Përshëndetje nga Ismeti nga Kodra e Trime, përshëndes Shahirat, përsaqesht e Kremin, mas shumë të përshëndes, Ismeti, pra. Përshëndetje nga Lavdimi, nga Mitrovica, nëse ka mundësi këngën e qërë i Lazit. Vazhdojmë të kë përshëndetja Haskil Roma nga Prishtina, pra, ju përshëndet. Përshëndetje Regja nga Bivoloku, ka mundësi Zjadin Sopin me pas edhe njëherë në emision. Po do tjetë rala e Zjadinit, sa ti vjen rala ti kalojnë edhe disa grupet të cilën në kanë betur, pra janë duke pritur me rala për me marë pjesë në Rapsodi Folklorike. Kemi, presim, ju përshëndet Haxhi Osmani, pra në përshëndet gjithë neve këtu në studion, e po sa qeshtë grupin nga Lapi. Vazhdoj, mirë mama, ju përshëndet, kush në përshëndet, nga Fush Kosova, dëshirojmë ta dim, a është sonte live emisione, sepse nëse nuk gaboj javën e kaluar, ka qenë reprizë natën e mirë, ju përshëndesim. Po, emisioni është live, drejt për drejt, pra, teleshikues të nderuar, kanë qenë një 4-5 emisione kanë qenë reprizë për shkaqe të tjera të cilat janë shkaqe të televizionit, pra, kanë qenë repriza, ndërsa sonte jemi çdo shtune live, apo drejt për drejt. E kremi nga dhe Kimjetje nga Obiliqi, përshëndesin Kadrin dhe Shajrat e tjerë ju lumt. Pra, vazhdoj me Nasër, fol gjakut të dëshmorve dhe invalidve të veteranve të luftes, ju lutëm një këngë të Luan Haradinajt me respekt Arben Osmani nga Lapi. Pra, na përshëndet, kemi përshëndet ty Nasër dhe grupin e
në sall a bën këngën për heroin e kombit Isboletin. Përshëndet Sadik Boletini. Faleminderit Sadik, përshëndetje edhe për ty dhe gjithë atje të cilët jeni duke na shikuar të Mitrovicën. Kemi edhe pak vazhdojmë tung, ju përshëndes Florimi nga Komoroni, përshëndes Shajira dhe në qovë se ka mundësi me kallë sonte edhe se të mundën e me vro shki bile me kongë. Gjithë shysh. Vazhdojmë tek përshëndetja tjetër, mirë mroma, thotë Mitrovica, ju përshëndet Bajram Barajshori nga Bardoshi, ju zori Nase Shajira në studio special shokt të cilët mi avnijun kadriun jeni matë mirë të veç vazhdojni edhe musur dërzoni. Mirë mama të Mitrovicë, ju përshëndet Bajram Brajshori nga Bardoshi, pro, nga ka dërguar prap një SMS dhe përshëndetje nga Miftar Kashtanjeva, nga Ferizoj, zote ju rujtë, thotë kështu SMS-i, kemi veç edhe pak Arbeniti dhe Arbenesa Isuvi nga përshëndes, përshëndesin babin Shukri, vazhdojmë ju përshëndes Shajirat e Kadri Gërdovcit, Hajiu me Aliun e Mehmetin rreth koncert e Gërdovc me kongën e Zahirit. Vazhdojmë Shenasi Krasnici nga Prishtina, po ashtu na ka dërguar një përshëndetje Hysni Hyseni. Mande kemi përshëndetje për nga Argjenti Gjinovci dhe Altin Gjinovci, pra të gjithë neve na përshëndesin. Keni përshëndetje nga Sabri Dumnica, po ashtu na ka dërguar SMS. Kemi vetëm edhe disa mirë mroma, zotri, Avnis Aliu nga dhe Kadri Gërdoci, zemre ju knoft, përshëndetje Avdyl Krasnici nga Belaçevci i, jo, Bilfet, si i Gjermanis, më fani nëse, po, i Gjermanis me këngën e Zahir Pajazitit. Mohamed Braina, ju përshëndet gjithë komandante Lopit, faleminderit, Nusret Krasnici i knoft, gjithmonë, o Amnis Alihu, mandej e onaser përshëndetje ty dhe gjithë Monsafet, na knoqe, po Negjin nga Lipjani na ka dërguar këtë përshëndetje, të shofim edhe, kemi edhe vetëm edhe disë tre SMS-a, Arifin nga Tugjeci ju përshëndes juve në televizion e Mitrovicës, Emin Petrova, krajishta Lipjanit, zemre ju knoft na knaqet, mandej kemi mirë mroma Naser, ju përshëndet Vlëzrit Qykov, si nga Ferizoj, lumt kolegë të lutë, pra të lutë më thirë. Okej. Okay. Vlëzrit Qykov si janë edhe ata që meren me folklor, pra janë nga Komuna e Lipjanit, kanë qenë ka herë këtu në emision. Kam, një dy fjallë, diçka për, ka shumë SMS, a? Ma i përshëndesin gjithë këta që kanë SMS edhe që në rëndë gjuhë. I përshëndesim shumë, i falenderojmë. Falenderojmë ju e i këni knatë. Mirë, ta shka kanë betur edhe pak ma tepër se 4-5 minuta dhe do t'ja krisim kongës. A jeni? Po. Pra, ju është shikoni televizionin e Mitrovicës dhe prapsëm në folklorike. Shkojna. Yeah.
Thank you.
euro, izolim, e cila kryen këto punë: termoizolime, termohidroizolime, hidrobanjo, terasa, podrume, ura dhe shumë punë të tjera. Euroizolimi Mitrovic, na vizitoni, nuk do të zhgënjeni. Euroizolimi Mitrovic. White Wolf, bëjmë sigurimin e objekteve, lokaleve, organizimeve të ndryshme, sigurimin e personelit, ndeshjeve sportive, transferimin e parave. Jemi më të mirë dhe më të sigurt. Gjendemi në Mitrovic. White Wolf, kompani sigurimi. Salon ondulimi e Rama, bëjmë prerjen e flakëve, rojen, shatirimin, gjyrosjen e flakëve. Ka shumë salone, por një i vetmi dhe më i miri, Salon Ondulimi Rama. Gjindemi tek Çajtoret Kallablak në Mitrovic. Na vizitoni dhe nuk do të zhgënjeni. Salon Ondulimi Rama. Euroizolimi, e cila kryen këto punë: termoizolime, termohidroizolime, hidrobanjo, terasa, podrume, ura dhe shumë punë të tjera. Euroizolimi Mitrovic, na vizitoni, nuk do të zhgënjeni. Euroizolimi Mitrovic. Vazhdojmë me rrjedhën e programit televizion të nderuar me këta së bashku me mua dhe me musafirët nga Llapi, Gryka e Rugoves, pra një kongë për qefi, po tona kongë kjo për qefi, o vloja, shkojmë me përshëndetje juve dhe musafirëve nga Ganimeti dhe Feridja nga Vushtria, mundësisht nëse e dini kongën e mësusit, nëna 70 vjeqe e do këtë kongë, pra kongën e mësusit. Vazhdojmë përshëndetje nga Gjermania, më falni, nga Gjemajli, në Gjemajl Voca nga Balinci, në knash tuk me këngë, knofshi gjithmonë, o burra. Vazhdojmë përshëndetje nga Musa, Musa Geci nga Lausha, përshëndetje për gjithë geste Laushës, pra. Kalojmë në asër përshëndetje nga Caruka nga Vranjevci, përshëndetje dhe komandante Lopit, falimin deri, shkojmë përshëndetje Gjemajl nga Evalia, po ashtu, grupin folklorik nga Ajvalia, po mos të haroj që sot një avë janë grupi nga Ajvalia, këtu do t'jenë musafir drejt për drejt nga studio radio televizionit Mitrovicës, pro, edhe njëherë, pro, grupi nga Ajvalia do t'jenë sot një avë këtu në njëjtën studio prej ores 9, pro, në mbrëmje. Ju përshëndet blerimi me djemë të ti, Albertin Bajromin dhe Eduardin nga Raskova. Kemi përshëndetje lumni, Lumi Ari nga Gërdovë, si përshëndet Kadrin dhe gjithë grupin e Lapit, ju lumë dora matë mirë tjeni. Ismet Mikulani nga përshëndet, ju përshëndet Naser Arsimi nga Vushtria, ju përshëndet shumë. Ismet Mikulani prap nga ka dërguar një SMS. Vazhdojmë tek Nysretin nga Batlava nga përshëndet, përshëndetje për Nysretin dhe gjithë Batlavën. Përshëndetje nga Shefqet Kicina, përgëzoj për emisionin, kemi përshëndetje në knaqet zemrat, Malna e Bane dhe me Shahirat e Lapin, jam Ismetin nga Lausha, jeni matë mirët, falimderit Ismet, përshëndetje dhe për ty, Bajramin nga Strelci, përshëndetje për Bajramin dhe krejt trimat e Strelcit të Dugagjinit, Muhammed Shala nga Dalaku i Vushtres, po ashtu në ka dërguar një përshëndetje, Nysret ju përshëndet juve dhe stafin e juaj, falimderit Nysret, përshëndetje Naser, jeni shumë të mirë, veç vazhdojnë të nga Flamurasi. Ju këshalut të gjithë të shikusit të cilë dërgojnë SMS-at, na e tregojnë edhe vendin, pasi është shumë e rëndësi për neve që të na tregojnë edhe vendin nga na dërgojnë prej ku e këqyrën e televizion e Mitrovicës për shkak të sondajit të shikushmeris dhe shtrirës e frekuencave tona, është një merënsi e veçantë. Abazin nga Lebona, ju përshëndes ju edhe rapsodin në studio në Knaqet, kemi përshëndetjen tjetër Agroni nga Goloko, ka mundësi këngën e divit, kështu e ka shkrue. Edhe një herë, përshëndetje për
Dikun dhe Enesin, pro përshëndetje Sadik, Enes, faleminderit. Bajram Bajrami nga Raskova, kemi në stret baftiu nga Lipjani në shokt i përshëndes, madej Enisi e Rolli dhe Eldini në knaq të atë kështu. Milaim Veliu nga Prishtina, përshëndetje se pari në serin dhe shajirën dhe vazhdoni kështu. Kemi përshëndetjen tjetër, vazhdojmë tek keni nga Rafshi Duga Gjini ju dhe Musaver në komësin në kënu kongën e Hoxh Zogit. Vazhdojmë Fadili, Fadil Krasniqi, përshëndetje qëta këngëtarët që po këndojnë kushërin, afrimin, zhitin, mull, zhiba nga lapin e se komësi me analizu këtë SMS po e lexova. Fadil Krasniqi ga Hamburgu i përshëndet Kadri Gërdovcin me Shoqni. Mirëmbrëma ju përshëndet Shaban Statosi dhe Elmi Kelmendi. Hysni Hyseni, pra në përshëndet nga Batlava, pra kemi nga Batlava e Bukur. Bajrami dhe Shahini përshëndet babin e tyre Kadrin dhe grupin e ti nga Gërdovci. Kemi Dojt nga Dumnica e Sokolat e përshëndesë amniju në dhe grupi muzikor Kalne Nasar Mosik, le SMS atë gjysë sekret, jemi tuj për cilë të vicen Ani Besnik, faleminderit. Përshëndetje thët Astritin nga Skroma, përshëndesë ty Nasar dhe shajia që në knaqen son dhe veç vazhdo një goja ju lumt. Kalojmë tek përshëndetja tjetër, i përshëndesë Rustem Saliu, shajirat e Lapit në të gjithë të Mitrovicen. Dhe kemi edhe disa SMS-at, pra që të vazhdojmë tani me kongë. Mirëmbrëma Sabriu nga Sanusi, përshëndes dhëndrin Çukrin dhe shokët e tij. Këta ishin SMS-at pra të fundit për këtë emision. Mund të na arrini edhe ndonjë, nëse kemi kohë do t'i lexoj. Teleshikues të nderuar, ju vazhdoni me shiku pra në Rapsodin folklorike. Edhe një herë i falenderoj ju e patë edhe më herët të cilët janë sponsorët e emisionit të Rapsodisë Folklorike, i falenderoj nga zemra për mundësinë e sponsorimit. Tani do të shkojmë me kongë. Shkojmë.
termoizolime, hidroizolime, hidro, banjo, terasa, podrume, ura dhe shumë punë të tjera. Euroizolimi Mitrovic, na vizitoni, nuk do të zhgënjeni. Euroizolimi Mitrovic. Ja, erdhëm edhe te fundi i emisionit, vetëm për sonte teleshikues të nderuar, sepse shunën tjetër. Po, jemi me grupin nga Ajvalia, i cilët do të na kënaqin në emisionin me rapsodin folklorike. Një porosi për Afrim Halitin, ka shumë rapsode këngëtarë individ, grupe që kërkojnë që të vinë me instrumente muzikore që të bëjnë këngë popullore, këto me sinta me këtë. Është një specifik në, sepse kushtet në studion e televizionit Mitrovicës pak janë të vështira, kemi një hapësirë shumë të vogël, është pra nuk janë kushtet për emitimin e programit drejt për drejt të tillë, por ne kemi një mundësi tjetër që vim atje në teren me kamerat tona, me kamermanat ton. Pra ato është përkujdesur kolegu im Samiu, Sami Ferati, Sami Vlahia në 04-430-500, i njëti është edhe IPKO, po që a i organizon edhe për Oda, edhe për Shahira, edhe për gjitha që me Arda tjetë ingjizojmë, edhe Oda të juaj ti transmitojmë këtu në studion e televizionit Mitrovicës. Do t'i lezej shumë shpejt, i kemi edhe 3-4 minuta, është Nehati nga Vradni Doli, e kemi Naim Koliqi na përshëndet neve dhe ju gjithë. Përshëndetje për juve Naser për Musavete Mirkulloj, për gëzoj për emisionit, sot nga Besiona Fatmir Haliti. Po, Fatmir, pra... Po, mirëmbrëma Naser, Altin Çeko, ty dhe Shahirat Goja ju lumt. Pra, kemi përshëndes Musaferet dhe ty Naser Kusha, pozaqërisë Rahim Fizullon nga Arsim Përpelaci. Arsim, falimderit, përshëndetje edhe për ty. Kemi Ismail Rona dojen vaden, kur me ardhë me Shahirat nga Pakashtica me kallë pëj për një me krejtë. Mirë bisedojna, po për gjithë ata të cilë të dëshirojnë që të vinë në studion televizion në Mitrovicë, që kanë dyrë të hapuna, kur dojnë vetëm të bëjnë telefonata dhe ne do të organizojmë terminin se kur do të vinë këtu. Bajram Bajrami nga Raskova, për shëndet gjitha, Bajram po mvje keqe, nuk po muna gjithë mesajët përgjithsimi ledzu, Shaban Krasnici nga Bardhë i Vogël, ju knoft, Zemra ju knoft, posa që është Gjeli dhe Avnis janë të mrekullushëm nga Ali dhe Shqiprim Bokseri nga Tenesh Doli. Kemi edhe dy SMS-a, mirëmbrëma ju përshëndet të Zeqiri nga Grashtica Golokut, mandej kemi edhe Halil Istrefi nga përshëndet, mirëmbrëma Naser Inderuar, pra përshëndeset në emision është ma i mirë në Kosovë që na i knasë zemrat e adetarëve dhe patriotave zemrat e shpionave i plastë. Ky program ju lumt, koja këty në shahirëve nga ju përshëndet nga e zirëci adetarë dhe lavdi të gjithë herojve kosovarë që e dhanë jetën për këtë liri me kongën e babës Adem Jasharit, poshtë zotin në lezo këtë dëshirë ju dua shumë. Pra, plëcume edhe këtë dëshirë. Të veqikus të nderuar, qka, ju falimderit gjithë burave të cilët në kanë dhuruar kongë të bukra Shqipe me instrumenta dë bukur, falimderit gjithë juve, shpesoj se nuk është takimi i fundit, apo jo, do të kemi... Falemderit për ftesën, një përshëndesë më rëndë gjithë shikuesit të juaj. Faleminderit. Na kanë dëgjuar, kanë pasur durim në kanë dëgjuar, faleminderit. Faleminderit. Për ju nuk do të jetë emisioni i fundit. Jo, se besoj. Që të jemi në ato. Po. Teleshikues të nderuar, pra faleminderit gjithë juve që na keni shikuar këto 2 orë. Të shihemi javën tjetër drejt për drejt. Ju dëshiroj shëndet, lumturi, dashuri, gjithë të mirat. U pafshim.